on this day. Në nënshkurt 1773, lindi presidenti i 9 shteteve të bashkuara William Henry Harrison. Sot ka ditëlindjen autoria e një sër hiteve muzikore që kapën majat, si You Have Got a Friend dhe You Make Me Feel Like. Kompozitoria Carole King lindi më nënshkurt 1942. Më nënshkurt 1974, lindi Charlie Day, aktori feston sot 48 vjetorin e lindjes. Sot mbush 23 vjeç Loki i The Avengers, aktori Tom Hiddleston lindi më nënshkurt 1981. Nënshkurt 1987 është dita e lindjes së aktorit amerikan Michael Jordan, ai njohur famën me rolin e antagonistit Eric Killmonger te Pantera e Zezë. Social Repose, artisti i muzikës pop dance, feston 34 vjetorin e lindjes. Emri i tij origjinal është Richie Giz. Sot ka ditëlindjen edhe fenomeni i rrjeteve sociale, izraeliti Nas Daily, lindi më nënshkurt të vitit 1992. Nënshkurt 1998 ka lindur aktoria kolumbiane Isabela Gomez, e njohur për bashkëpunimet e saj me Netflix. Ylli i TikTokut Julia Amato mbush sot 21 vjeç. Ajo numëron më shumë se 35 milion djegës. On this day.